Pej Kumanove vishin molla në Sarajevë, u shprashin në Sarajevë e mushën kamionin armatim, edhe vike deri në Shupkovc te shpia jem. Ka qenë edhe një serb që ka vozit kamionin, shumicën e armatimit, unë me thonë, që na kanë falë. Eprorët boshnjak, fillum organizimin për armatim. E kemi pas marrë një kamion shleper, e kemi marrë podin e kamionit, e kemi pas maru si sanak për funit dikun në 30 cm, edhe kemi mush armatim. E vishëm kamionin me molla, u mushken Kumanovë, Pej Kumanove vishin molla në Sarajevë, u shprashin në Sarajevë e mushën kamionin armatim, edhe vike deri në Shupkovc te shpia jem, domethonë ku banoj, se nuk kishëm ku me çu tjetërkun kamionin, kështu që rrezikova familjen tem, ma mirë pe la te dera e shpisë tem, se sa me çue te dikush tjetër. Vozitës i armatimit ka qenë Ismani, është i Kumanovës, që ka vozit kamionin, e ka bo për çështje kombëtare. Ka qenë edhe një serb që ka vozit kamionin, serbi i Maqedonisë, e kena pagu me pare, e ka vozit kamionin me armatim edhe ka pru. Ka ditë, gjitha vozit me gra kamionit e din kur është pesha ngarkute, kur s'ka kur gjithë. Ma merr menja që gjithë vozit e din. Dikun 13 kamione e kena pru. 13 kamion, Ma kanë dhënë para shpisë tem. Më thonë sërë. Gjitha llojet armatimit i kom pru. Mina hedh 120 mm. I kom pru pej Sarajevin me atë kamion. Kom pru e shfëdi shqip. Top, top dore, top i kom thëri që është me dy rrota. Ty nere i kanë thonë Bestërzajni top. Edhe ato e kom pru pej pej Sarajevit. Domethonë, krejt të shmontuhet është. Është një mirë që eprorët boshnjak na kanë ndihmu shumë. Shumicën e armatimit, unë me thonë që na kanë falë. Eprorët boshnjak, kanë falë armatim, po edhe shokë t'luftës boshnjak, unë kanë dhonë armatim pa asnjë cent. Thonë, vetëm për me ndihmuen, e nishin një farë obligimi, një farë borxhi, që më nëshin me ta kthyje, për shkak që kena luftu edhe në atje. 13 kamion e kanë marrë, sërbët, e kanë nxjerrë me transporter, se s'kanë mujtë me nxjerrë në atë pozicion ku konë kamionet, s'kanë pas çelësa. Komplet familja eme është largu, prej atyshi. Edhe është met rahmetlia babgjyshi, Mehmeti me mixhën e vet në shpi.